Vrasja e Klodian Rashës, ja çfarë thot Ngjela. Nuk goditet shteti për një pleshtë. Avokati Spartak Ngjela, i ftuar në një emision televiziv për vrasjen e Klodian Rashës, tha se nuk mund të goditet shteti për një pleshtë. Ngjela theksoi se revolta socialiste lind kur shoqëria shkon në demonstratë dhe pushteti vret. Nuk goditet shteti për një pleshtë. Edhe Pema është një simbol. Pse nuk e dogjën Shkodrën? Pemo në Shkodër nuk e dogjën, se nuk e linin katolikët. Vrasja është vrasje dhe humanizmi është humanizëm. Revolta socialiste është kur shoqëria shko në protest dhe pushteti vret. Ministri bëri mirë që dha dorëheqjen. Forca e policisë e stabilizoi situatën. Policia nuk ishte mirë në ditët e para, por u forcua në ditët në vazhdim, ka thënë Gjela.